shtojnë rastet e dhunës dhe sjelljeve fyese në shkolla. Njohur ndryshe me termin bulizëm, ai është kthyer në një problem shqetësues edhe në vendin tonë. Nxënës që dhunohen fizikisht, fyhen, persekutohen me sharje dhe në ofka të ndryshme, nga moshatarët e tyre apo më të rritur. Sipas një vërtetimi të bërë nga Këshilli i Evropës, nxënësit bien viktima të bulizmit të paktën 2 herë në muaj. Ky fenomen është më i përhapur tek moshat 11 deri 15 vjeç. 13% e 11 vjeçarëve janë përballur me forma të ndryshme të dhunës, ndërsa 4 në 10 fëmijë tregojnë se ndjehen të sulmuar dhe të kërcënuar nga të tjerë, edhe nga gjuha e urrejtjes online. Për shtimin e rasteve të bulizmit në shkolla, zëvendës ministri e arsimit Nora Malaj fajson politikën dhe shoqërinë shqiptare. E kemi të shfaqur për arsye se gjithë klima në Shqipëri është e tillë. Po ta shikoni në parlamentin shqiptar, nëse do bënit një rankim, sistemi bullizmit i fyerjeve dhe i ofendimeve, se këtu fillon bullizmi, është non-stop në çdo ligjërat të një përfaqësuesi të popullit. Për të vazhduar pasaj në sistemin e shoqërisë dhe në partneritetin kur ti kalon në rrugë dhe për të kaluar në rrugë dhe për të bërë parakalimin me makinat, e ndjen sistemin e bullizmit në mënyrën se si qaset kjo. Ky fenomen negativ rikthehet ke fëmia, i cili ndonse në shkollë vjen dhe mëson elementin pozitiv, e ka të pamundur që sjelljen e tij ta ndryshojë në kuadër të një sjellje pozitive dhe të mirë. Gjatë dy viteve të ardhshme, Ministria e Arsimit me mbështetjen e Këshillit të Evropës dhe Bashkimit Evropian, përmes një projekti pilot, do të bashkëpunojë për parandalimin e bullizmit në sistemin arsimor.